Më shumë se 238.000 nxënës këtë vit do të përfitojnë libra falas, fal një buxheti prej mbi 9 milion dollar të akorduar nga Ministria e Arsimit dhe Sportit. Kryeministri Edi Rama përmes një postimi në rrjetet sociale ka njoftuar momente nga shpërndarja e librave falas, nismë që synon të lehtësoj barrën financiare për mira familjes shqiptare. Rama thekson se në mirënjohjen e prindërve dhe gëzimin e fëmijëve që këto ditë të fundit para fillimit të vitit të ri shkollor, po marrin libra falas, fal financimit të qeverisë dhe mbështetjes direkte për familjet. Nga ana e tyre, prindërit kanë vlerësuar se nisma e librave falas është një lehtësim për buxhetet e tyre familjare. Ti gëzosh librat. Vajza që diën thatë, lutem babi, do ikim marrim librat, do ikim marrim librat, edhe sigurisht që erdhën edhe më. Është një lehtësi, patjetër. Ne jemi shumë të kënaqur. Un jam prind i dy fëmijëve binjak. Dhe për të profesionin tim si mësuese, kam ardhur sot në rolin e prindit për të bërë tërheqjen e librave. Falenderojmë nismën që është marrë për tekstet fala, sepse është një lehtësim i madh për buxhetin ton familjar. Po ashtu, kësaj nisme janë bashkuar 12.500 nxënës të gjimnazeve të cilët marrin librat falas. Janë rreth 227.000 nxënës nga klasa e parë deri në klasën e 9 që do të pajisen me tekste falas dhe rreth 12.500 nxënës nga klasa e 10 deri në klasën e 12, të cilët i përkasin kategorive të caktuara dhe do të përfitojnë mbështetje për tekste falas. Ky program i mbështetjes së librave falas është i fokusuar për nxënësit që vijnë nga familje me problematika sociale dhe ekonomike, si dhe ata që kanë nevojë për mbështetje të veçantë, përfshirë fëmijët me aftësi ndryshe dhe ata nga pakicat dhe minoritetet. Shpërndarja e librave do të vazhdojë sipas një grafiku të caktuar në koordinimin mes mësuesve dhe prindërve, duke siguruar që të gjithë nxënësit që marrin tekstet e tyre në kohë.